Për investimet e fundit të kursimeve pensionale të Kosovës, ky vend mund të konsiderohet i rëndë. Krejt kjo si rrjedhoi i krizës në tregjet financiare ndërkombëtare. Megjithatë, Trusti ka arritur të rikuperojë një pjesë të investimeve që pësuan humbje deri në muajin korrik. Sipas dhënësit të këtij institucioni, jeton demi bëhet e ditur se rikuperimet do të jenë të vështira derisa tregjet e huaja janë në gjendje të rëndë. Ajo gjendje negative të për vitin 2022, edhe për pa kohë vazhdon gjendja të jetë e rëndë, rikuperimet do të jetë të vështira, por të ka në vizje të pila gjatë këtëla, herë në shumë, herë në shumë, për atë periu ashtu ka qenë, ajo periuve e prerë në atë data, ka se në atë efekt. Por cilat janë masat që i ka ndërmarë Trusti? Masa kryesore që ka qenë këtë vit, ka qenë portofoli konservativ, i krijuar për kontributit e moshës 63.5 vjeqe më lartë, të tëllëve ju i investohen mjetët vetëm në letra në vjetët për qeverisë Kosovë, dhe dhe ata nuk prejkën nga performantë të investimit e ndërkomtare dhe janë me kësën për dhëtën rrëzë 2%. E profesori i ekonomisë Nagep Skënderi konstaton se Trusti ka përjetuar krizën më të rëndë njëherë. Biles papu mjetët të kthehen në tregun vendor dhe të bëhet ndonjë investim i mundshëm. Ai thekson se mjetët janë të rrezikuara për një rënje edhe të mëtutjeshme. Në natyrisht janë të rrezikuara mjetët për rënjet më të tjeshme të Trustit në bërzën ndërkombëtare, sepse ekonomia ndërkombëtare është duke përjetuar rënje. Si pas ekspertëve të ekonomisë, për të mos ndodhur shkatrimi fundit, bordi i Trustit, qeveria e kuvendi, duhet urgjentisht të marrin masa për parandalimin e humbjeve qindra miliona eurosh nga kursimet e qytetarëve.